se poate tot așa tu. Falenderuar mu. Atëherë, çfarë do që unë të bëj? Të ndihmoj të shkosh në banjo? Do të ishte mirë. Më fal, por unë nuk mund të rri këtu për gjithmonë. Prandaj tani, unë do të mund të mbroj shokët e mi akoma më mirë. I po thua të mbrosh shokët e tu, ha? Ma mori mendja. Aroma është fshirë plotësisht. Në duhet që ta gjejmë atë me anë televizje. Obido, pasteje! Kakashi! Mos më thuaj se të hyri për sëri pluhur në sy. Një ninja nuk duhet të qaj. Unë nuk kam vdekur akoma. Stis! Nuk është e mundur qaj të më shikonte. Obito! Për të habitur që nke kokë forte. Është qetësuar rrjedhja e çakrës së rinit. Me siguri është në një genjutsu. Ne luftuam më parë me të. Ai është shpejt, ne duhet të bëjmë kujdes. Rregu. Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. Sa më shumë që ti jetosh dhe lësh i vogël, aq më tepër e kupton që vetëdhimbja, vuajtja dhe kotësia ekzistojnë në këtë realitet. Për sa kohë të ketë një koncept fitimtarësh, po ashtu do të ekzistojnë edhe të humburit. Dëshira egoiste për paqe gjithmonë nxit fillimin e një lufte. Kimantara filloi të flasë shumë. Arsye se ti u plagose rënd, dikush tjetër u shpëtua, apo nuk është kështu? Kakashi!
Rini mirë. Rina. Rin. Kakashi. Kakashi. Obito! Obito! Jo, Lore. Nuk ka qenë Kakashi. Do të dhuroj ty Sharinganin tim. Avarësisht çfarë do të thotë gjithë fshati. Ti je Jonin në vërtet shumë zoti. Kjo është ajo që ti je në të vërtet. Kakashi and I were starting to get along. Forgot to tell Rin that I love her. Se s'kemi fare lidhje. Unë kam vetëm gjysmë nga ajo gjëja çuditshme. E fal asaj gjëje mund të mbijetosh pa ngrënë dhe papir për ditë të tëra. Të lutem, ne jemi ata që nuk duam që të ngatrohemi me ty. Ne jemi njerëz të plot artificial. Ne kemi ndjenja dhe gjithçka tjetër. Ti mund të kesh një sens më të mirë humori, por ajo që kemi ne është shumë e mirë. Por ne nuk bëjmë jeshitje. Çepeni gojën. Shumë mirë. Më shpjegoni si ka mundësi që ju jeni në një nivel më të lartë se unë. Sepse ne jemi ata që të ruajnë ty. Mos flisni të dy njerësh, më acaruat. Të ndihmojmë që të kesh rehabilitim të mbarë, sepse Madara na urdhëroi që të ngrem në këmbë sa më shpejt. Ju betojmë se do dalë që këtu dhe do të kthehem tek Rini dhe Kakashi. Ku është dalja nga këtu? Nuk është e mundur. Nuk ka dalje. Cere thoshe tuaf, tuaf, tuaf. Ha? Kakashi tuafi. Çfarë është një Kakashi tuaf? U ta di unë. Isto, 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 isto. A mund të bëjmë një pyetje ty? Por natyra të thërret. Me fjalë të tjera, si është dëshira për të dalë jashtë për shembull? Kujtova se do lindo dini se çfarë ishte Kakashi. Për zeni ka ishte fiksuar pas daljes jashtë, ti me fytyrën e përdredhur. Ti nuk krye nevoja personale, por ashtu e ke fytyrën. Unë të urrej ty. Unë tani jam i bllokuar këtu brenda dhe më duhet të dëgjoj brot shkollat e juve të dyve. Na vjen keq që të mërzitem për sa i përket jashtëshitjes. Nuk e kisha fjalën për atë gjë. E kam për ato që tha Madara. E thën thjesht ai e ka fjalën për heqjen e të gjitha gjërave të këqija në botën e vërtetë. Dhe arratisjes brenda një ëndre. Brenda një ëndre? Ah, po. Thjesht mendoje se një botë me ëndër të madhe ku shkojnë ne të gjithë që krijohet duke përdorur një Kenjutsu. E po si të thuash ti ç'është të gjithë me detyrim atje dhe për gjithë jetën po ashtu. Me Kenjutsu, a? Ju betohem se do t'ja arrij të dal nga ky vend i mallkuar. Plotësisht veten. Nga ninxhat e fshatit të mjekullës. Por ju shok, i shërbeni Madarës, a jeni të sigurt? Ai është vërtet një djalë shumë i mirë. Shumë faleminderit, shok. Shumë i zoti, ha? Ti po largohesh? Të jam mirënjohës që më shpëtove, mjeshtër. Por unë do të largohem. Më duhet të ikë. Ti dhash falënderimet e mia. Do të largohem tani. Unë e di shumë mirë, djalosh. Që ti do të kthehesh përsëri. Në rregull. Si janë Rini dhe Kakashi në këtë çast? Sipas të tjerëve, gjërat duken shumë keq. Gjithsesi, me sa duket, Rini dhe Kakashi janë të rrethuar plotësisht. Mjeshtri Minato, çfarë është duke bërë? Kush është ai? Po ju pyes për rrufen e verdh të gjethes. Me sa duket ai është në një mision tjetër. Në një kohë si kjo? Me sa duket ai është në një mision tjetër. Në një kohë si kjo?